posedojmë me bo çfarë do lloj gjelle. Mujmë me ja shtu, mujmë edhe si kockë për me rregullu metabolizmin, për shembull, qepa është antibiotik natural, karota, kemi thonë që ka fibra, ka beta-karoten që ndikojnë edhe për sy, edhe për imunitet, gjethe dafine, është antivirale dhe është shumë e rëndësishme edhe për inflamacion, magdanozi, gjithashtu, për shembull, përmban vlera jashtëzakonisht shumë ushqyese, xhenxhefili është antiinflamator, tani kemi antiinflamator shafranin edhe biberin që ndikon që mu përthith edhe shafrani indian dhe kripra, në këtë rast e kemi marrë kripën e trash edhe kemi, për shkak që kemi me blu edhe kemi pak me bu me vaj, kjo ndikon që me, dhe më thonë, mi marrë tamon mineralet për kripës, më thonë kemi me marrë edhe një bombë me vlera ushqyese, për shembull për personat me imunitet do, për personat që njën dehidrume,